ketë momentale, thash, po sikur ta provoj edhe unë, pse mos, e kështu, duke qenë se unë pikturoj, pse mos ta kthej të paktën në diçka time, sepse e kërkoja në fakt të kisha diçka time të veçantë. Po. Dhe mora xhaketën time, kjo është xhaketa e parë, ishte e thjesht, fare, duke parë nëpër YouTube. Po, është xhaketa e parë. Nuk është aq e thjeshtë. Mund ta marr pak? Jo, ka qenë xhaketa e thjeshtë edhe unë e zbukurova. Jo, themi për mënyrën se si është pikturuar, nuk është aq e thjeshtë. Është fantastike, është perfekt. Çdo gjë e realizuar kaq bukur. Faleminderit. Për bojrat e herës së parë, gjithë që në fillim ato që përshtaten? Po, në Shqipëri gjendeshin bojrat. Janë bojra tekstil, të cilat janë fiks për këtë punë edhe nuk hiqen. Do më thënë, e vetmja gjë është që do të larë me dorë dhe jo me lavatriçe, po që janë bojra rezistuese, nuk hiqen. Po mirë, ja vlen kjo sakrificë e vogël për gjithë të piktura. Për të qenë një veçantë, ja vlen. Me xhaketat si ja bën? Zakonisht i sjellin ata që duan të porosisin diçka tek ty apo i disponon edhe vetë? Duke qenë se kjo nisi në mënyrë, në formë eksperimentale si fillim, unë thash më sillni xhaketat edhe më pas unë ja u zbukuroj, domethënë. Kështu jam shpreu, ja u zbukuroj. Një nga më të vështirat në përshtypjen time, mendoj se duhet jetë kjo me tigër. Me tigrin, po, ajo është çunash. Ta shohim pak Agit? Është djemsh. Dhe poshtë pas të ngjyra shumë të bukura. Më bukur kur e bukura me këtë xhaketën ishte që ishte shumë sfiduese për mua. Unë i thash djalit që okay, po unë e bëj, thash. Ndërkohë nga mbrapa tha, po si ta bëj unë këtë? Duket shumë e vështirë. Gjithsesi nuk më lindte vetja që unë t'i thonë atij që jo nuk e bëj, domethënë. E sa kohë mori kjo për shembull? Kjo më mori, qenë se është më e vështira? Më mori nga 3-4 ditë, duke qenë se unë punoj në darkë zakonisht. Edhe ai djali më tha që unë këtë xhaketën tha e vesh kur dua të gjuaj në një bajzë, kështu edhe të duke më veçantë. Ne bëjmë thirrje të gjithë djemve që kush do që të gjuaj bajzë. Bëjmë xhaketa për gjuajtje. Të vinë ke Jonka. Joni.